gjithve, falenderoj Unionin e Shkritikve dhe Shkrimtarve që më vlerësoj në vigjilje të parvjetorit të shpatjes të pavarësis. Unë vërtet jam poete, po kove të fundit kam filluar të mire me prozë që më fjenë më shumë në zemër, ndaj me këtë qmim unë do të motivohem edhe më tepër që të vazhdoj rrugën e prozës. Qka do që të them, ju Marko, po edhe njerë ju përshëndes dhe falendroj Unionin. Sukseset më të tjeshme. Ta një radhën e ka dhe një vepër artistike, po të një zhonëri krej tjetër, të zhonëri të satires. Eftojmë një satirist i cili djepet qmimin nga Unioni Shkrimtarëve dhe nga Juria për vepërën më të mirë satirike. Eftoj Aslan Qyçollën që tjepë qmimin Izet Avdylit, gati tash Izet Huti. Izet Avdyli merë qmimin për vepër më të mirë satirike. Po ja jep vetësh. Më që bosë se i rëtuarë të shpërbjët e të dëzikion, unë e kam një krasit dhe që në rohë por që këtë shmim e marë në prakë të ditës e pavarësisë Kosovës, dhe dyta është i vetë një asociacion letëror dhe thëtë që ndonë qmime për një zhonë shumë veçantë, si që është satira, e cila ndoshta e ka mune pak të privilegjit ma shumë se poetë e tjirë, të rrësy se ndoshta ka e kanë hendikep gjithin e frimzime, ndërka që une e kam shumë letë, se brumë një sëtë për satirë, o shkuda, qëtë institucione, qëtë njëtën, intelektualin privat e tjene, falendeshëm. Udime dhe suksese. Radha është edhe për qmimin shpresat e reja. I kemi dy shpresat e reja. Ajo pak në parve që deklamoj, kemi pra Eda Hagjion dhe Katrin Krasniqi. Eftoj zonjen me vyde me Zini Saraci që të ejef këto qmimi. Eftoj dy autorit e reja, shpresat e reja të së ardhmes dhe tërsi sonë, o në në të mërni qëminit. Eda Hagjio. Katrina Krasniqi. Përshëndetit të gjithëve, unë jam Katrina Krasniqi, jam falënderuese shumë për këtë mirënjohje. Hajde, ata që s'ka rikët, pra? O, gjithë shumë. Falënderit shumë për mirënjohje, kam dhe të jam këtu me ju. Unioni nuk i haron edhe ata që më vështesin, e vështetën gjithmonë. Ftoj për i Klishullin që t'i jep mi njohje kult presit për kontributin e fushën e kulturës. Kult plus e kemi këtu, përfaqësu si kult plusit është këtu. Ska nërë atër Gjafer Kastratin e kemi këtu, i cili ka dhënë kontribut të veçantë. Për i Kli ju lutem apritoni t'i jep një mi njohje. Dhe përgëditët pas Gjafer Kastratit, Lena Grafiku, në marrë një mirënjohje të veçanë.
Urna Gjefer Kastrati, urna Periti Shuli, o jetni. Ju përshëndes të gjithëve, edhe ju tregoj se ndjehem shumë mirë sa herë që i kam ndihmuar dikon që t'i krijoj mundësi me pas suksesit në një ngjarje kulturore ose në një botim të një veprës. Jam i sigurt shumë dhe çdo herë ju e dini këtë, jeni mirë njerëz, jam shumë i sigurt dhe unë nuk jam ndaluar si 30 vjet nga 1992-2020. Ju urej edhe ditën e pavarësisë që të gjithë suksese, zotë Rashad, me zonë të hajë. Faleminderit, zotë Gjefer. Ftojmë në ema bazën që t'ja jepë një qmim, një minjoj, më falë, një qmim minjoje, shtëpisë më të malë e botuese, Elena Grafikit. Të gjithë ju e njëri hajdarën. Hajdarën me rikonë një minjoj të buqanë. Shtrunja Lena Grafik. Për përgjime dhe i burgasin e këthenin edhe me siguri ka ndodhe kunder ta, sot që përgëzojmë e këtë liri, shofim gjithët kralishëm nga Shqipëria, Macedonia, Përsheva, unë besoj që përkak nga si matë madhe. Edhe njëherë faleminderit shumë zotë Rashad Sahita që bashku me Zërën dhe Hale, shnetë juve e të mira suksese. Shumë faleminderit. Darë dhe shtë përshkronë në suaj, i urojnë barësi dhe suksese për të tjeshme. Kemi dhe një fotograf, mbi 1 milion fotografi të shkrepura, mbi 1 milion jetë të ndarëra për një moment derisa është fotografuar. Është aparati i cili e ndarë jetën për atë qas sa fotografohet. Është kë Aslan Krasniqi, i cili jeton vepron në Belgjikë mos gëbushën, po ashtu fletë të gjuhën frengje, edhe gjuhën shqipe se demongut, por ma shumë fletë me aparat se sa me gjuhën e ti. Gjuhë e ti është aparati dhe shkrim fotografi, po besoj që edhe sot nga ka shkrim plot fotografi. Andaj Rashad është Rashad jo, Union është përkujdesur edhe për fotografin që ta nderoj vërtit, sepse e meriton Aslan Krasniqi të nderohet me një qmim. Qmimin e të mokëtit e kemë se ditë. Këtë të që përja jepëm tjetër ku i ka shti në qëndë. Kjo se li. Ta shkon të aftoj. Beheram votin eftoj. Kja jepë qmimi. Po hajtë. Në që të atë. Beheram të qëndë të putëme dhe ja jepë të qëndë. Hajtë. Behram Hoti, shkrimtari i minjojë, njëriju që da kontribut të veçan edhe gjatë luftës, edhe pas luftës, kur nëni ja jep një minjojë një dhëtër. Sa po vjenim fotografoj që është gabit i 1968.
Po së pari duke përshëndes ju e tur që i prezent të gjithë, edhe duke e vëroj festën nesër mesë. Inshalla, vitin e ashëm dhe jemi bashkë, edhe të të kjom gjallë që të fotografoj bashkimin kombëtar. Falenderoj Unionin, falenderoj Reshat Sarifën, që me jetu e një kohë gjallë bashkë në Bruxelles, unë jam akoma në ekspozis me fotografi të Rambujes edhe të Parizit. Ju se dhe ku pas dhe grafite cilat kanë farendruhe NATO, kanë farendruhe Ameriken, Gjermanin, Francen e këtë ju në tjerë. Dhe ato grafite dhe në ekspozor du të atëpër për hetë partë në bibliotekë. Ju farendruhe shumë, unë mi thash për të forë nuk e kam fortë. Zakon dhe zaman, po mirë kënë dhe rritash. Ne të falenderojmë ty që s'ke pritu me shkret 1 milion fotografi në është edhe ma shumë, në të gjithë përfërcusit dhe personalitetet e shuar edhe të NATO-së e Bruxellit edhe të Parlamentit Evropian. Të nderuar pjesëmarrës, kjo ishte pjesë e parë protokolare manifestimit. E ne, pas një pauze që po kërkojnë 10 minut për të dhezë nga një dohan gjinë, atër vazhdojmë orën letrare poetike pavarësia, pas 10 minut për shimë. Është dona,
e dona unë nënim një pike në paletit. Ida. Bukur. Poetë nderuar, filloj me orën poetike. Edhe njëherë, mirë se keni orë, të gjithë ju tash keni mbetë vetëm shkrimtar. Pa çmimin, kjo është orë poetike për dëshirë, për qef, për ngazlim. Ftojmë me radhë nga tre që më shpejt të shpejtojmë që të kenë mundësi të gjithë t'i lexojnë poezitë tona, sepse të gjithë keni orë për të dëgjuar dhe për të lexuar. Andaj, kisha kërkuar me radhë që të shkojmë ashtu si pas alfabetit që i kemë kërjuar. Faleminderit për respekt. Të pari ne ftojmë Sadik Bejkun, pastaj Agim Bajrami, Adem Gjeladini s'ka orë duket. Atër në vend Adem Gjeladinit, Adem Abdullah është këtu. Mirë, vazhdojmë me Ahmet Planë. Përshëndetje të gjithëve, një poezi për të parin e letrave tona për Gjon Buzukun dhe për gjithat shkrimtarët. Për Gjon Buzukun, për atë dhemën tonë, për fjallën tonë. Për herë në mbetet të jemi po ata, Zotin në e vrasim, edhe vetë e vrasim, e kryqëzojmë në vetën tonë. Për herë me po ato hordhi, hunë, kanë, askitë, rëqetje në shpinën e nësë dashunës botës sanë. Gjon Buzuk, aty ynë, të vemi më shumë në krishën e fjallës së darë. Për herë kodrat tona lëmbruar me nga një masakër. Për herë ca nga barinë tanë me ujqit ndajnë bukë. O dhunojnë gocat, qunat të bukrit, i lenë pasy e pa gluhë. Gjyshat me bukën në shkop marin të tneklave karvanë. Atyrin. Gjon Buzuk, të lutemi për nësë dashunës botës sanë. Na duhet të shpikin nga e para famullit e dritës dhe ta beces. Paj, si zojtë e gjelbër e si djetët, të zbresim në korijet brisk të reja brenda gojës së fëmijëve tanë e thellë në shpirt e në mishë. Aty në Gjon Buzuk, për gjindje në tonë të lutemi në tëndër kishë. Për herë përzim me gjak buri e me kurm foshnjas, vijen e burimit, hanën e busit, amën e lumejve tanë, për para që të mbledhim në gastare e në stomën, të lutem pëllumbi em, në plasë të gurit e në efshekunat e gjirdheve, o pjallë, o gluha jonë. Eja se tim rishkoj dhe shiu bote. Në vetën tonë të mos në evrasin dhe mos në evrasin më Zotin për kudikishtin. Vdekur prap e prap të rinjallemi, të gjaku, të buka, të vera e krojt amë. Atyn më shumë të mblidhemi të kisha e gjuhet shqipe, të kisha e fjallës e dhamë. Të ribën mitet, pra këmbërëm jafshim kufit e ditës, dhe orët shfryën gjithë mërzi, është qasti kur të vdekurit ngrihen, dhe unë kufo mund ti me ngris, i lodhur keqas nga rëmujat,
dhe nga ky ajër ngjyrë bezdi, po shkoj të çmale me statuja dhe me të vdekurit e mi, kështu kam bërë bëj për herë. Ata që sërojnë janë mënik pritës, as kush s'guxon të të prekë në nderë, apo të të shohë me sy shpotitës. Aty s'ka mjeshtra rikësie, bastard me poste dhe detyrë, dhe pse shpesh vesh kostum lirije, pra ndyre kur s'jam djeri lirë. Atyre që ju ngrita këngë dhe i pandeja për heronjë, më dollën bisha me dy këngë, me thjetra ujku dhe dragoj. Mbi kokë ma flakën në ndërëntime, a thua ish një reske vjetër. Idiot, më knajku me thërime, këtu jemi ne dhe askush tjetër. Pra mbrëmja shtynë kufit e ditës, me sytë mbushur gjithë shkënjim, është ora të ribëhen mitet dhe unë të gëdhëm të portretin tim. Mbërë. Përshëndetje, përshëndetje. Pran urës së Prizrenit, pran urës së gurit në Prizren, ndalën dhe vështrejnë valet e lumit. Stërkatat që kryon lumi kanë bukurin, ma gjepsin me yjet në qilën e katër. Me pami harkore ura e gurit në Prizren, e stërlisur me njëmi i dryrë në gjyrë dyllit, kanë bydhur të keqen e dhezë katran, kanë kyqër në arka dhe qafje dikur lark, ma tonë bjeshkve të gjallit e falit. Shikoj mirë në dryrë e themë kush u kujtua, me këta dryrë është kyqër në ark e keqja, që e bardha të mbëlloj hapsiren tonë, që gjithkund të ndijet aromë lëmëtorie, me pash e miq e gëzofshim liri. Faleminderit poet të nderuar, ftojmë poetin ton Abdullah Zanelin, Alma Jaku nuk i di është këtu, sështë, atëherë ftojmë Ali Prebrezën dhe Bukurije Boçpapaj. Ju lutëm të vini në skenë. E dashur një koncert për ty në vend të një tufe ljullesh, sot dite hënë zahime një pjesë vetëm për ty, orkestra e vargjeve të të shëqëroj, ti e njëshi kundët që të jesh, si atëherë kushetis një shansë e lizes, majnës, rajnës, vronës, po dërmjet gjëllin të lapi, drini, shkumbini, në shëngjen daljum pak ditë si në radanecin e nëntë nëntës. Ky koncert për ty ka një kuptim tjetër, ka pak brynë, pak vesë, pak delikatesë. Të këti gjithmonë kam dashur vetën femërorën, urtin në gjenë gjithandej, në libra, në rafte, në rjetë, mi afton sër makinë e kërkimit një sigen, sa një gogën, gjë e vogën. Po ti më e vetë një denë për një koncert, orkester të jenë vetëm unë, vetëm, të mos naturalisin timu të tjerë, të mos gërryen në përqafimin tonë violinat, të mos në autojnë trombet, flautat, boria, borizante më kesh vetë mua, që kiqë të jetë një të duar nga goja jote, zilet në të rrallë si të shpiq, në akëtojnë, engjën. Në me aftën vetëm kjo dashmë, vetëm kjo, koncepti për ty me formë, vetëm kur ti je prima, loje në dashurisë deri në fundë, po fundi kur nuk vjenë, gjithë një shpresa i para primë fundi, si kë koncert janësh për ty. Mos ma vërveshim timuve të basit, vargje dhe funebre, për ty nuk shkruaj, ti e ajo shansë e lizes, e senës, e vjosës, e tiberit,
Për andor koncerti për ty do të bëhem pastaj dhe të bjerë Roma, Konstantinopoja, Troja, që vetëm koncert për Helenën, nga një verbër pas fjallëve, pas përjetësis, gjithë një në kërkim të dashuris, hëna ime, Helena ime, dashuria ime, pa kënduar një koncert për ty, vetëm për ty, me notat që vetëm ti, i ti, i do, janë tëtë, moj, tëtë, tëtë, unë, ti, dhe gjartë mitë, e du, e mi. Aziz, bëtyqe dhe bukurie. Betimi, kur më vronë plumba të bardë, zemra sa së plasi si vulkan. A ditu betoa se do të marë fatin tim në dorën time. Nuk u besova me sorave që çdo ditë së ratëshin duke kruar veshët. Dojla si qipojnë të flutëroj qjellit, truaj duke shtyrë, që atë dhe unë temë mësta glacitin me korba të zi. Përëndërë. Adi. Përshëndetje. Poezia ime titulohet Tri nom i artë. Me spushës gjullit djelë me qëndroke më shqeitane. Vrapon të ratumbas e skemo një lale. Me bukurin tënë dhe më dreqë këm nga vërbove, gjezdi stese cila lule, po si futarake. Lule djel, flokët e tua bjonde e rezët e djelit, bindi në ftyrën tënë dhe drita zbardoshe. Trinom, kë i bukur, ledaton muzën e poetit. Oh, që sy dashuror, ndezur, flakërim oj sy kaltroshe. Vrapoje, vrapoje në të fush me lule, në gjanin të arta përdeje, lule edhe djeri. Trinom i bukur, si shi gjithë syve mungule. Eh, të shia me sy trithërim poeti. Pilberon të djeri mi flokët, bjon të gjatë. Lullet fëshërinin trupin tonë si në gjatë. Eh, djem të mojnë bërtheju marazi, plasën moj, plasën prej mirakët. Lule djel, moj bjondin të zgjolla emri, të shkon të përshtatë nga të pejsash, që më nga cmoka muzën e bohemit, kjo pamje madhështi në këtë qasë. Ah, si nuk isha unë djallë, ah, e hëndërova vetën gjizur në trinomin e artë. Falemderit. Ime dita e pavarësis, dita e Dardanisë antike, kështu të lejke presidenti historik Ibrahim Rovë. Shekulli i zgjimit, 5 e kemi Perëndinë, 9 e kemi Shqipërinë. Urë rëfys i pari kombit, fjallën grotë si fjallë e Zotit. Me të jeta në rilindi, më më dheu mori dritë. Ti në mbete si filizi, kur në sole porosit. Shkrive, trupin shkrive jetën, me ty shqipja mori kratë, me ty njohën të vërtetën, me ty sot jemi krena. Shkrove vargje e poema, mbete përher reformatorë. Ti kujtojmë përher brezat o pjeshtarë në përkohë. Në rëngjallës Skënderbeun, në rëngjallë të rimërin, në rëngjallë më mëdhen, që të donim shumë lirin. Qëllirim hoxha, duke të këshkune emision të televizion, njërë vazhdojmë, Dan Ibrahimi, Djela Qitoku e ju pajdini. Ma tonë, po lërinjë
qanë si ujku, një njeri trend rëfen kërëvipën e vetë rranën, nga qieli hënë e kuqe dikton ciklet në tokë, kur të tjeli nga talë pëshojnë rektima, hënë a fshije diku, a i shënon rranën në biografi, qeni haron qka është besën e njeri më tonë. Paju për shëndes, unë jam shumë kesh me shëndet dhe për hatë këmarë për hatë të Zotë të Reshat Sahitaj dhe Beharës të Sahitaj, që ka qenë veprimtar të kaheshtëm të qështjes komtare. Edhe e vimenti, sikur i përshtatet atyre, edhe vetë vërtet i përshtatet. Unë e kërpova ma rëndë që të dëzoj e para se i jam në tension të ujtë, po duke morën parasysh, për nuk kërqa. Kurora e lavdis, ti bot, kur unë stepen para teje, më ndërto një kështjel, që më ndalon dhimbjen, më ndërto kurore në lavdis, ta hardisën dhe teje, e njëzimit të falë gëzim. Ti bot, kur unë ty shohë kujuritin emocioneve, diku ljuftë e diku paqë, më bjene farë në lirisë, e mua së të hitë se herë më kënë nga kapluar të heshtë dhe përpëllitë dhe qenjen time. Ma ndërto një kurorë mbi të rëkënqën e bërmundeve, ta zhjith e nikmën e ti, e pas taj të futuroj ljarë në qjellë. Ju falimderit shumë. Basë alfabetit, ju të regullo po shkënë. Përshëndetje. Poezia të gjullohet, Kostoja e jetë. Në këtë botë të bukur e të vrashtë, si erdi njërzimi, askus nuk e di. Ca të verë, ca të zi, e ca të barë, numëri zdihit se sa, zdihit se sa. Të mirët kur se kontoha njërë tjetër, dhe Zoti tokën që moti u apari pa kjera. Ata i nga trojnë lutjet para Zotit, të gjithë drapuan rëmbishëm kush ma shumë do të glabrojt takë. Zdihit se sa, zdihit se sa. Si bisha të hëndrën në mezvetë, unë nga trojnë shpesh në horizont. Kostën e jetës e shtrejtuan tepa dhe vlerën njerëve dhe ullën shumë poshë. Zdihit se sa. Zdihet se sa. Tani tokën e Zotit e shesin në mezveti dhe e hipin kiran pa kufi njëri tjetëri. Shpeshe dhe britin vëllar me vëllar, nëmri vrasje dhe oshte primat. Zdihet se sa. Zdihet se sa. Hej ju balozët e sodit me plot magjit. Mos prishme gjerdi së rrisht të rok i shpata. Se koka tuja du të ikin për sëri dhe nëmri zdihet se sa. Zdo dhjet se sa. Kushtopinin nga një kod, verë, dhe kur të ngihenin nga luksi, qojnë një buk dhe një kod të në Etiopi, sa tje etja dhovia është në madhe, zdhjet se sa, zdhjet se sa. Kur të ndërtoni shtupi luksoze, dhëroni një kur mërmeri në Kosovë, a tje djako është i freskët, në bufshurën me shumë të shmoa, zdhjet se sa, zdhjet se sa. Falemderit. Respekt, zdijet se sa vërtet në adhërove emocione. Falemderit. Ftojmë poetët Eliesa Halimi, Eron Mehmeti, Flora Peci dhe Mehmet Breznica. Mehmet Breznica. Përshëndetje. Anëzës dërëshirën e Afrikova, shumë ndërova, ju e të shpresis e ju e të heqtur më dëgjoni. Hëna me vore në saj, më ambullon të qashafin e shpresa. Si të qamë mësë ndrës e realitetit, gërshëtuar ndrat me bulizoni në omulli. Udhë kryqët në jetë, shpresat më bënë.
aty ndjeshja e lumtur me ëndrrën flisja çdo nat. Sysh ka ta jomi një latonte, bashkëmicim në përshkëndia të kohës. Me ëndrrën flisja çdo nat, njërësi, beka ty një e ka djallëzi. Mos më lër ëndrrën të tërpillitë në realitetin, në gjirin tënë më me, basë nëjse ti do jesh realiteti e. Deri atëherë, më mbaj në përshake, sekretit e mja vetëm tete. Nga shetat e jetës në bukime, ndërtyër e kalypskohe, qërë njosur shpresave të në të verit, ndërruar shpesh kopshtin e denit, nga shetin e jetës në kuti pandore më bëllor, qëllë si unë bështigje dhe jetësore, këmbadorat së qapitur ka e nesër mja, qërë njosur ratët e purgatorit, syprimës e jetës pa në ardhejt e ndesi. Jeta pasyres e kaluarës, hapat i akaliti për të nesërmen, në flotur shëndërurë lëzoj strali shpresës, rrugë e mori anën tjetër të medales, petalit e luleve nektarën një falem, e viti aromën e lëmëturis, rilindi një jetër. Ju falem të gjithë.